Vaj pati sinqeritet kur tha domethënë që janë këto dy qendra polet e Tiranës që shpesh herë Por kë i e kanë kishte fjalën më në për të dy Belinda polet. Ballukun, Belinda Ballukun dhe Erion Veliaj. To ishin dy qendrat e Tiranës. Që shkojnë dhe flasin, kanë shkuar nëpër ambasadë amerikane dhe thonë që kjo ka qenë ideja e tij. Po. Arben Ametaj ka qenë truri i inceneratorëve. Ideja ka qenë totalisht e zotit Arben Ametaj. Po Arben Ametaj është një njeri shumë i zgjuar për të hedhur firmën. Jo rastësisht në tek Elbasani dhe tek Thierry, nuk gjen dot as edhe një copë shkres me firmën e zotit Arben Ametaj. Po që Arben Ametaj ka ndikuar fuqishëm që të gjithë të dy këta inceneratorë, pastaj më pas dhe Tirana, të binin në dorën e Mirel Motiri, shoku i tij të ngushtë, kjo është pak po e sigurt. Dhe këtu nuk mund të fshihet pas gishtit Arben Ametaj. Nga ana tjetër, ajo që ndodhi te Tirana ishte fakti domthonjë që në lojë u fut zoti Veliaj. Dhe kjo u pa mërëm qarta si kur ai filloi domthonjë që ta shantazhonte me anë intervistës që prodhoi te Çipe. Mirel Motiri ka dalë me minus nga inceneratorët. Leja tani sa atë nuk e beson domthonjë as e kemë shifrat. Po leja tani shifrat e Farudin Arabi tani është pentali të lutem shumë. Domethënë paska është vikim është budalla që është futur për të pastruar paratë. Lutem tani, vjen keq tani. Më thuash ti mua që paska hyr një biznesmen. Ishte një dhe Mirel Motiri në Bordani e ka marr. Po jo, mëse Mirel Motiri ka marr 2 milionë euro aty. Ata 20-vjeçaret, ata 20-90 vjeçaret në azil që kishin pronartin incineratorit nga u gjetën ata. Ha, atu e kanë. Mirel Motiri dhe në 2012-ën merrte tenderat e EU-it në Berat 2 milionë euro. Tenderat e Nikot. Dhe pastrimit parave më. Nikot Pele. Po mirë më po, jo se është ka qenë papa, nuk ka qenë biznesmen. Ai është leva, është kukma. Jam dakord më, po jam dakord. T'japi dhe i ndriti versionin e ti në lidhje, pasaj rikthejmë prapë. Se janë ndërpreva unë. Jo, nuk ishte në gjë.